edhe kjo tragedi vërtet e vështirë për secilin familjar, për secilin të lënduar, por për gjithë Kosovën. Na ka mësuar që shëndetësia kërkon investime afatgjate, nuk mund të mbijetoj me improvizime dhe me arnime, por kërkon që secili prej nesh të kthejmë sytë pikrisht këtu, sepse kot janë investimet në fusha tjera, kur qytetarët ta nuk e kanë shëndetin. Dhe si që përmenda më herët, kërkon sigurim shumë të madh nga institucionet shtetërore sa i përket regulativës dhe kontrolit rreth bombolave të gazit, sepse nuk është hera apo artë që ka incidente, aksidente të tilla të cilat kanë pasoja pastaj në njerëz. Fati mirë është që të gjithë janë në jetë, janë duke marë trajtimin e duhur shëndetësor me gjitha kapacitetet dhe mundësit që i ka emergjenca në Prishtinë. Vlen të theksohet që koordinimi i mirë me spitalit të Ferizajt dhe emergjencës të qendrës klinike universitare të Kosovës tregon përkushtimin e profesionistëve tanë shëndetësor dhe mbi të gjitha shpeton edhe jetë si që është ky rast. Lejoni që t'ju shprehi shëndet dhe shërim sa më të shpejt të gjithë të lënduarve.